besoj që s'pari që të jemi qartë, ma tepër për opinionin publik. Sot një muj ka pas deset, ka pas afat, më thirë seanca, dhe në këtë drejtim jemi sipas ligjeve. Ka ndodhen 5-6 seanca, 7 së ndodhen. Kështu që se po shoh një farë konfuzioni. Vendi i Kosovës ka pas për obligim në mujt më thirë, një muj afat, ju e dini tash sa seanca jemi duke mbajtur, në këtë drejtim jemi në rregull. Një gjë është e qartë. Duhet të krijohet shumica parlamentare, e cila zgjedh kuvendin edhe qeverinë. Shpresoj që mjaftueshëm është parë dhe është testuar. Dhe po besoj që do të reflektohet edhe ndargadalë, do të ketë kapacitete për të ndërtuar një shumicë për t'ia dhënë Kosovës një shumicë qeverisë, e cila reflektohet edhe në parlament, edhe në qeveri. Faleminderit. Nëse ju thret Zoti Osmani në takim për të diskutuar, a shkoni? Sigurisht që po. A duhet sipas jush ta thrasni takim? Jo, unë mendoj që s'kam nevojë. S'kem nevojë, jemi në afatë, çdo sa jemi në afatë, kjo që duhet reflektim për ndërtimin e institucioneve. Mendoj që presidenti këtu ende s'ka lënë.